Afër 90% e rrugëve të Ishkënetës janë të pashtruara dhe si rrjedhoi sa herë që bie shi ato përmbyten. Këto të dhëna që konfirmojnë organizatat jo fitimprurëse që operojnë në Ishkënet gjejnë vërtetim edhe për faktin se disa rrugë kyçe për nga rëndësia, si rruga e shkollës Dom Nikol Kaçorri apo rruga e qendrës shëndetësore të Ishkënetës janë të pasfaltuara. Një situatë e tillë veç lagështirës krijon edhe kushtet e rënda të higjienës. Kjo është shumë e domosdoshme sepse kjo do të jetë një ndër rrugë më të parë që do të shtrohet në këtë zonë këtu sepse janë dy shkolla këtu, shkolla gjimnazi, shkolla mesme dhe plus edhe nënvjeçarja. Gjithë kalamajt që vijnë këtu lagen rrugët, siç po shikoni edhe vet janë dhe gropa këtu. Me gropa me lagen kalamajt. Për sa kohë është vjen një situatë e tillë? 25 vjet demokraci. 25 vjet që ja po siç po shikoni vet, tu vin njerëzit me çisme, jo me nga gropat, nga ujërat. Kjo është një rrugë më domosdoshme, por arsye sepse këtu kemi qendrën shëndetësore, çfarë këtu nuk ka gjën fare këtu. Bashkia taksat i merr për këtu. Kur na vin taksat e ujit ndaj dritave, në faturat e dritave të ujit, vin taksat për gjelbrim. Ku është e gjelbrim këtu? Nuk ekziston fare. Plus ndryqim. Ku është e ndryqim këtu? Ne s'kemi drita për shpije, jo të kena drita për ndryqim rrugë. Taksat bashkia i donë. Do të ketë, do të dalë një staf apo një grup për këtë kontrol, që të bëhet këtë kontrol, Mihal, për gjelbrimin, për pastrimin. Këtu në radhë parë një nuk ka kosha. Kosha mbeturin është në gjithë qytetet e botës, të paktën në për këta situacion, Mihal, të gjërat shtetërore që janë, do të ketë kosha. Ja, ku e qendrën shëndetësore, shikoni vetë dhe ju me kamer, ja, i djegin. Nuk ka i gjen fare. Problemi është shumë gjendja e kësaj rruge, sepse ne kalojmë për ditë që vim në shkollë dhe lagemi gjatë rrugës e ka ujë, ka baltë, bëhemi pis. Dhe me këta në marim smundje, gjëra, me infektime, vetëm gjatë rrugës që kalojmë. Frekuentoni shkollën Dom Nikol Kaçorri? Pa. Në çfarë klasë jeni? Në vit të dytë. Jam gjimnaz. Gjithnjë kështu në këtë gjendje ka qenë kjo rrugë? Po, gjithnjë. Unë që kur kam marrë të ndurës, unë këtë rrugë kështu e kam parë. S'kam parë as rregullime, as punime, as asgjë. Po, ju së tre? Qa me fale, vullë? Për qarë, për rrugët janë të shkadronë me komplet. Ska... Ja keni bërë të ditur për shtetit vendor këta situatë? Po, qa me e bërë të ditur, e ditur e din vetë që qa bëhet në rrugët, ja. E shikojnë vetë që bëhet shkatrime, rregullime kërkundë. Veshëm vinë taksa, rrugë, gjilbrimi, gjëna, që kemi bë? Me këtë shtetë thë si mi kërkundë. Kjo është rruga e shkollës, dhe me këtë gjenjë që i parashitet për momentin, më duket si kur jashtë kushteve. Një shkollë e tillë, me parametra bashkohore që rallë mund të ketë në Shqipëri, të ketë këta kushte rrethuese, prandaj i bëj thirrje pushtetit vendor që të shohin, të bëjë diçka më tepër për këtë zonë, sepse është në zhvillim e sipër që mund të jetë edhe me një perspektivë të madhe. Ishkoneta numëron afro 50.000 banorë, por shumica dërmuese e tyre, pavarësisht faktit se për 20 vjetësh janë banorë të Durrësit, vjojnë ende të jenë të pa integruar në jetën e qytetit.